Po normal, se Serbia ka qenë shtetë i organizum, nuk i ka pas rrojt e veta vesh në bashkësit fetare, edhe në ato bashkësit islamë, në bashkësit katolike, edhe në bashkësit gjitha bashkësit fetare. Mirë, po na jemi një grupë hoxhëllarësh, që bukur herët i kemi tregu këti vendit, këty në institucione, ndoshta jemi vetëm një grupë hoxhëllarët, se as janë gazetartë, as politikantë, as mjekëtë, as juristët, as të analistët e juj, të cilët i kanë luftu shokët e vetë, që janë brenda struktura tyre. Nesë i hoxhëllarë, për shembull, një prej tyre hoxhëllarëve, që në fillim kam të regu që vehabizmi nuk është prodhimi juni, është prodhimi huj, a është i Beogradit, a i Moskës, a i Londrës, a i Washingtonit, a i Stambollit, a i Tel Avivit, nuk e di, por e këmë di si prodhim shqiptar, nuk është edhe prodhim islam, nuk është. Pra, na, edhe në për objekte fetare, e dina që ka pas manipulime, ka pas hojzalar, kemi full, besa besa dhe jemi re, jemi sulmu, jemi etiketu, s'kan lëtë gjopë në thonë, e tash, po në duket bili kësho, këky, Mustafiri ju i Mirazimi që i këthë, sa ko emna dhe komandanta, është mirë me përmen emna se nëse thuhet komandanta, po i lënë 200 krej komandantat. Pra nëse dy një emën, shukurën si më lasmanën me dit një emën, që u bashkëpunëtori sërbis, ja thamë trasë. Edhe nuk më bje hiskes. A me thuhet krejt komandantat, po i bje së kur krejt komandantat një kur në edhim që ka posë edhe brenda u qykës, edhe brenda mjekësis, edhe brenda arsimit, edhe brenda gazetarve, edhe brenda shkrimtarve. Pra në gjitha strukturat e shtetit Kosovës, Serbia i ka durët e veta, për ashtu e se ka qenë një shtetë që mbi një servitera ka sundu, ka ullheqë, ka manipulu, ka posë bashkëpuntor, ka bashkëpuntor, por është për fatë keqë shteti jonë, vënja ka njësë me umor me këto sene, edhe për ata tash fillën me dalë, shemull para një kuë, ke një objekt që është sur koder drenicës në Laposhnik, kërri me tablat Beogradit, edhe mediat, edhe shteti ishti një vesh në leshë, nuk e bo një lafat për punë e heqë. Pra edhe Gjamic, në midis Drenicës, ka posë Gjamic që ka qenë jo në kontrolin e bashkësisë islame, mishti ju ka najtë me vesh në leshë, pra ka posë Gjamic edhe në Prishtinë edhe në Prizren, ka posë Kisha, ka hëgjëlar, ka prifta, ka mësusa, ka mjek, ka gjukat, ka prokuror, ka policë, pra mendoj unë si ndashta për livdohë në pak, vështë vetëmi të jemi na një grupë hëgjëlarës që kemi posë guzimin me ju dalë kundra kolegëve të profesionit tonë. Në ndërkohë të kjo pjesa e vizitës në Laposhnik, a i keni po atë cilat që në konë veprimet që i kam bua ta? Jo, veprimet nuk kemi po, po kjerë me tabla do gradit, sigurisht nuk arë me shqit banona së Kastraveca, po ka sigurisht për cilimet pista. Kune kam edhe vidjon, vidjon që kanë inqizu njerëzit që ka qenë kodrës Laposhnikit një kjerë me tabla të do gradit. Në ndërkohë u tha që tri gjami jëmë financu me parët prej Serbisë? Ju në shtëtonit 30, ju 3, po do në qyre dhe gjami, edhe stacionet policisë, edhe në Gjukot, edhe në Arsim, në është edhe në Ministri Shtetit Kosovës, pra është mirë me fillu nga dalë, ata njerë që kanë punu, mirë më pëllëtej agimi kur e tha që strukturat e udë bëse bias, i kanë këshyrë familje që kanë pashpunu dhe tash i kanë gjithë lidhjet edhe bive tyne, pra është mirë ka pak shteti me fillu me i filtrua dhe me i pasë kush ka, për është se ne disto njerës, është të vërtit që kemi vujt, prej 2006, 7, 8, 2004, në beste kur i në kolë kisa, në 2004, në ato pasit një shka është një levizje shumë e poshtër, mirë për shpëblemi pej 2004, dhe në 2024, po bojnë 20 vjetë, edhe dhe më honë vetëm që tash ka fillu shteti Kosovës me i po këtë gjona edhe me i luftu këtë gjona. Faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë. Përshëndetje ju dhe gjithë mustafirët e juaj. Faleminderit.